afërmore. Gushtarake, ju përshëndesim fort dhe ju falenderojmë vërtet që ishit këtu. Urojmë që të keni kaluar mirë sonte, por gjithashtu keni mundësi që edhe me datën 6 maj, që është edhe dita e luleve për qytetin e Shkodrës, do të mund të ndiqni formacionin e plotë të orkestrës, pikërisht orkestrës frymore të forcave të armatosura. Faleminderit.